Nuk mungon dëshira, por mungojnë mundësit. Kjo është situata e bibliotekës e qytetit të Lezhës. Prej shumë kohësh në këtë bibliotekë mungojnë shumë tituj librash. Dita ditës gjendja e saj po përkeqësohet gjithnjëherë më shumë. Sipas drejtoreshës së këtij institucioni kulturor, Suela Balaj, prej 8 vitesh këtu nuk është dhënë asnjë buxhet për të pasuruar bibliotekën. Biblioteka e Lezhës ka nevojë urgjente për të pasuruar fondin e librave, sepse përkushtimi dhe dashuria për librin nuk mjaftojnë që lexuesit e Lezhës të jenë afër librit. Duhet patjetër të ofrojmë libra të mirë dhe të pasurojmë me gamën e botimeve që vitet e fundit ka munguar tërsisht. Vetëm 8 vitet e fundit, Biblioteka e Lezhës nuk ka pasur asnjë zë buxhetor. Bibliotekës e qytetit të Lezhës nuk i mungojnë lexuesit. Për numri i tyre është i ulët për shkak të mungesës e theksuar të librave. Edhe ata që drejtohen për në këtë institucion nuk gjejnë asgjë të re për të lexuar.